Shifrat e aksidenteve në vendin ton vijojnë të jenë të larta. Sipas të dhënave të përditësuara nga Instituti Statistikave, në 3 muajt e parë të vitit janë regjistruar 323 aksidente rrugore, ndërsa krahasuar me një vit më parë, po në të njëjtën periudhë, kanë ndodhur vetëm 264 të tilla. Sipas ekspertit të sigurisë rrugore Arben Luzi, shkak është lëvizja e parregullt të qytetarëve, të cilët përdorin biçikletën, duke i shtuar këtij fakti edhe ndryshimin e sinjalistikës. Pjesë e mirë e aksidenteve vjen dhe nga biçiklistët. Po të shikojmë në qytetin e Tiranës, janë bërë shumë hapa ku është kërkuar që të bëhen rrugë vetëm për kalimin e biçikletave. Në shumë rrugë kanë ndryshuar formën e tyre, janë bërë me korsi të dedikuar vetëm për kalimin e biçikletave dhe ndërkohë shikojmë shumë drejtues të mjeteve biçiklet që qarkullojnë në rrugë për krah makinave, aq më keq dhe në mes të tyre, sepse shumica e rrugëve në Tiranë janë rrugë një kalimshe, domethënë me dy korsi, dy edhe tre korsi, me një sens lëvizje, me një drejtim lëvizje. Në ardhin e emigrantëve për pushime, fluksi i qarkullimit rritet, sidomos në kryeqytet. Eksperti rrugor ka një apel për ta. Me kujdes, kujdes dhe vetëm kujdes në drejtimin e mjeteve, por kryesisht do të jepja edhe këmësorve të cilët ka përcen kare gjatën vënd dhe pa vënd. Vetëm një natë më parë, dy automjete u përplasën me njëra tjetrën. Për fat të mirë nga aksidenti, nuk pati të lënduar, por vetëm dëme materiale.